Nuk një... Do të asë një akt akuzë, nuk do të mund të ngritë askush... Mu deri më sot nuk në... ka pytë askush kur gjë. Askush Shaib Mujën, nuk e ka thirë, nuk e ka morën pytje rrëth... Po nuk mundën me thirë ku nuk kanë. Nuk kanë diçka, sepse ne... Mimi pytja është, a ju ka thirë ndoherë? Kur heqë. Ndojnë prokurorë, qoftë lokal, qoftë nërkomtarë? Kur asë një. Kur asë një. Asë një, deri sa... Do të kjo ka mbetë vesëm nivel... Deri sa media. Ajo ka metë në nivel të dosjes së Dikmartit. Dhe me atë dosje ka fituar edhe në Bashkimin Evropian dhe në Këshillin e Evropës. Dhe ajo dosje tani më është dalur në një farforme tash për këto rastet të cilat hipotetikisht po thuhet se ushtria shlimtare ka bo krime që është... Të mund që 5-6 vite, no. Shaib Muja për folët, si një individ që ka qenë i përfshirë një mënyrës e tjetër në aferën e organeve pra të ushtrisë të shlimtare të Kosovës, dhe kur që ka thirë kërkush? As kush kur së më ka thirë, o në thëjnë krejtë botën e lirë, as jashtë, as më randa Kosovës, nuk jëmë, as më ka taku kush, as më ka thirë kush për këtë punë, sepse që në fillim, unë e këmë thonë që nëse ka diçka, unë e vetë do të shkoj edhe nuk do të jem pengjes e Kosovës, sepse unë jem angazhu për shlirim, për ndërtim të vendit, por jo për pengjes. Dhe nëse unë e këmë bo vepër e cila është jashtëzakonisht jo humane edhe e cila është jo njerëzore, kjo le që nuk është në qëndrimet e mija personale, por nuk ka qenë asë në platformat e ushtrisë shlimtare të Kosovës, asë të kushtari më i thjeshtë, e lemot të kë e prorët më të lartë. Pra ndaj... Kjo i bjen që Zoti Marti me ka bo një shpifje kolesale edhe ka fitu, betejen publike, dere tash? Unë nuk është hera e parë që flasë që ajë nga një pamflet politik e shëndrej në një akt akuzë juridike faktike. Edhe ajë ka shfrytëzu edhe paftësitë tona shtetërore edhe institucionale që na ti japim vull këtyre akuzave.